kini ardhë në shkollën tonë. Ju faleminderoj në emër dhe të gjithë stafit dhe nxënësve të shkollës me të baraktari Prishtinë. Ju falenderoj gjithve për fillimin e projektit dhe edukimin financiar pikrisht në shkollën tonë. Është një prej pikave që ndoshta do të më kushtu kujdes, sidomos duke fillu prej brezave të ri, si kurse si janë patosat edhe yllkat. Faleminderit për projekte të tilla, për nisma të mbara, uroj që këto projekte do të jenë vetëm një fillim i mbar, jo vetëm shkollën tonë, po edhe në shkolla tjera. Shpresojmë se me këtë projekt, së bashku me BSHK-n dhe Ministrinë e Arsimit, do të arrim, do me thënë, impaktin dhe ndikimin që kemi dashur të arrim. Do të vazhdojmë tim shtesim, shpresojmë jemi të gëzuar dhe të knaqur që kanë hidhen kurikull, dhe shpresojmë që në mënyrë formale të vazhdojmë të zhvillojmë projektin edhe më tutje edhe për klasat më të larta. Unë i falenderoj BSHK-n për mundësin, dhe me thënë ka qenë një nevoj e ka mëtshme që fëmijët edukohen që nga vogëlia për edukimin financiar, në mënyrë që në të ardhmen të kemi një zhvillim ekonomik më të mirë.